Ambasadori amerikan në Serbi Christopher Hill vazhdon t'i tregoj Kosovës se duhet të formojë asociacionin në komuna me shumicë serbe. Ai në një deklaratë së fundmi ka thënë se asociacioni është elementi përësor në tavolinë e diskutimeve për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Ati për këto deklarime i ka reaguar analisti Xhevdet Pozhari. Popove, si kryem do punë veri, çështjen e personave të pagjetur, kërkim falje, më pas pranimi i pavarësisë së Kosovës nga Serbia, kompensimi i dëmeve të luftës dhe në fund do shtevi në rendit dhe asocionit, e derisa të ndodhi në krejt këto për një gjëja më sigurt, mandati i si ambasador do të përfundoj, nuk them se do të harrohesh nga që do të mbahesh mend për deklaratat e llojit. Serbia është më afër ndarësimit të NATO-s sa Kosova, bombardimet e NATO-s kohet mersh me serbët as që duhet të harrojnë dhe të tjera. Në kam zuar vetë që bane i kemi lidhjet e fuqishme të hekurta me Amerikën, kemi vetëm disa fjalë dhe sfida dhe deklarimet të ambasadorit të tyre në Serbi, ka shkruar më tej analisti Xhevdet Pozhari, i cili ka reaguar, ambasadorit Amerikan në Serbi Christopher Hill,